Nhạc hội tim chờ mà kể ra này Bởi rồi mẹ ta xuống đi Nhạc hội tim chờ mà kể ra này Bởi rồi mẹ ta xuống đi Cuối tờ giấy môi Mustafa Hey Yaman Me gjithë mëse më ke marë më një. Nëse dikush meriton të jetë në kujtesën e këngës qytetare elbasanase, kë është pa tjetër Mustafa Bodini, fatkeqi, bohemi, i braktisuri, që jetoi vetëm për këngën e ti. Mbeti dhe kujtohet edhe sot si burimi i mirësisë edhe i këngës. Fëmirin e kaloi në Namazgja, kurse studimet e larta në Rom për aktor. Talenti, pamja dhe zëri karakteristik tërhoqën vëmendjen e regjisorëve të studios kinematografike më të njohur në Itali, Cinecittà. Por për shkak të një sëmundje, u detyrua të largohet nga puna dhe të kthehet në Shqipëri, së bashku me gruan e tij italiane Adën dhe dy djemtë e vegjël. Punoi për pak kohë për milicinë italiane, dhe njëkohësisht nisi të krijonte këngë qytetare. Mbi 70 këngë shënohen në repertorin e Bodinit, të cilave u bashkëngjiten edhe 7 pjesë dramatike. E më sanan të të fash, ti e shpirti. Gëzimet e jetës e ti janë fare të pakta. Lumturia me Adën mori fund në vitin 45, kur ajo u detyrua të largohet nga Shqipëria, si shtetase e huaj, së bashku me dy djemtë e vegjël. Kjo është drama e Bodinit. Pas një kulmi shkëlqimtar fare të shkurtër, ai u gjend në fund të një humnere, kur nga bregu i detit i dha lamtumirën familjes së tij. Pas kësaj nis kalvari vuajtjeve, pushimi nga puna nga teatri e stradës në Tiranë, internimi në kënetën e Maliqit dhe në fund jeta si një bohem i vërtet. Rrugëve dhe kafeneve të Tiranës, duke punuar si punëtor krahu për të mbajtur nënën dhe motrat. Kur nuk u martua. Kujtonte gjithnjë me mall Adën dhe dy djemtë e tij që nuk i pa më asnjëherë. U tretën ëndrat, për Bodinin bëriti dimri pleqërisë, u zbardh nga shpresat e humbura, por syt refuzoi gjithnjë të mbyllte, sepse shikonte nga deti.